Aty e kam e vetmia, domethënë kam shumë me përfaqësuar edhe komuniteti katolik e ortodoks, po masi ishim një musliman, 95% është dorë komuniteti islam e përfaqësuar Kosovën atje. Kur shkova atje, edhe komuniteti katolik më dha një letër që çdo fjalë që e flasune për komunitetin islam për Kosovën e përkrahim, jemi prapa kimetit. Edhe ato të komunitetit katolik Greta, sonja Greta, gjithmonë në ka përkra. Unë e thëmë komunitetit fetare, një fjallë pëlqen ma shumë me qenë harmoni fetare, se sa tolerancë fetare. Se po të toleran, por nuk pe haran. Pse më me harun? Unë nuk po du me toleru. Nuk kam pse s'ka me toleru. S'ka me qka me të toleru. Po me gjithë një harmoni, fetare. Mun përqej kjo fjallë ma shumë kër ishim në zëm, që ka qenë do aktivitete që është shumë pjesë marë më thirin si misafire, jo me knaqën e lumë. Edhe ashtu që kër shkova atje, unë e po i tregoj pse komuniteti islam nuk mundet me deportu, se gruja që ka mundet ishte e grave. Dhe më thonë, ka qenë takimi, konferenca e grave. Edhe që ka mundet gruja me bo? Ishte në përvendet në konflikte, sidomos, për ato dhe u caktu në Bosnë, se edhe në Bosnë ishin Trazirat dhe Kretë, edhe në Kosovë, edhe në shtetet e ishë Jugoslavisë, edhe u takum në Bosnë. Aty kemi pas takimet me gjithë komunitet, edhe si mundemi një rjet me borë me zveti, që mundemi nga me bashkëpunu, me ndiku si gru, si femen, dhe me thonë në islami, që ka mundet me ndiku në konflikte. Edhe mundet dhe më thonë, qëto fej e donë qëtsin, e donë pachën, e donë tolerancën, e donë dashurin se krijesat Zotit jemi të gjitha. Edhe o kom qenë te për e lumëtën bile, une kërë i thesha që jam muslimane, nuk kom besoj qenë se, dhe më thonë, mendoj qenë se vetëm bulesa është identifikon. Edhe Pakistanit ka qenë njena, 10 ditë u duhet me najten aty, edhe përfundojmë ledhja, takimi, edhe thajti po shëtisje në për Kyoto. Edhe na fillum tash po folim, edhe Janisa, nuk më besoj ke që jo muslimane, Janisa doftë mi. Kullë hovallohën e këtë po, në lecu, edhe ilahijat. Kure paja që jo muslimane, me të vërtet, u bind, edhe kër u kësim në hotel, se s'kisha kërkush me qarë gjuhë me folë, po u morën vesh. Edhe mi dha teshat e sajt Pakistanit. Sot i kom teshat e sajt, bili për Bajram, ka njëherë kom qef një veshë, që më pëlqin edhe në kanë ato si kulle edhe atë fustanin dhe rektu qelë, edhe unë qka me thonë e pata marë një deftë vogël, edhe një, e pata se gjadën e vogël, ja dhashasë.